Mirëmbrëma të nderuar televizionistë, pas paralajmërimit për të pasur testim në sistemin e shëndetësisë, një tjetër testim është lajmëruar dhe nga Ministria e Arsimit dhe Shkencës. Ka pasur debate gjatë ditës së djeshme në Komisionin e Medias, ku janë dëgjuar grupet e interesit siç kanë qenë sindikatat e arsimtarëve. Për të folur për këtë testim dhe si do të zhvillohet ai, pse po zhvillohet ai, kam kënaqësinë të kem sonë të ftuar zotin Xhafer Dobrushi, që është kryetari i Federatës Sindikatave të Arsimit dhe Shkencës. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, zotë Dobrushi, keni pasur një debat dje në Komisionin e Medias për sa i përket këtij testimi që ka lajmëruar Ministria e Arsimit. Pse mendoni testimi është lajmëruar në fakt të zhvillohet në muajin maj? Pse kundërshtoni këtë testim? Në të vërtetë, para se sa të them se pse e kundërshtoj, në fakt normalisht, doja të paraqisja shkurtimisht etapat e këtij testimi. Fillim. Ministria e Arsimit dhe Sportit ka shpallë që nga fundi i muajit nëntor, ka shpallë që do të kishte një test për mësuesët jashtë profili dhe mësuesët e tjerë, në fakt, të cilët do të regjistroheshin në një portal të Ministrisë së Arsimit dhe pastaj do të testoheshin normalisht. Dhe testimi, ky testim është bën në ditët e para dhjetorit. Duhet të theksoj këtë pjesën e parë në fillim, në fakt. Unë theksova edhe në komision, në fakt, ne ishim në një seancë dëgjimore, dy sindikatat përfaqësuese të arsimit kryesisht, që me vendim të Këshillit Ministrave të 2013-s, fundit 2013-s, jemi të njohur si sindikatat më përfaqësuese në arsim. Është fjala për federatën që unë përfaqësoj dhe sindikatën e pavarur të arsimit, me të cilin ne veprojmë bashkë në një kontratë kolektive që nga vitin 98 dhe para dy vjetësh kemi krijuar një koalicion më të avancuar që e quajmë Aleanca Sindikale, para ka një aleancë tjetër. Dhe prandaj thash këto janë dy sindikatat dhe më përfaqësuese. Komisioni do të dëgjonte dhe ne u fokusuam në këto që unë do të në mënyrë përmbledhur do t'i shpjegoj edhe këtu. Kemi qenë pjesërisht dakord me testimin e dhjetorit. Pjesërisht. Pjesërisht dakord. Pse them unë ishim pjesërisht dakord? Për shkak sepse nga kontrollet që ka bërë Ministria e Arsimit dhe Sportit, dhe është kompetencë e saj, sigurisht, domethënë është pundonësi, ka konstatuar që rreth 1.900-2.000 mësues, ne kemi marrë të mirë qenë këtë shifër, se kontrollin e kanë bërë ata, se kemi bërë ne, janë jashtë profili në arsimin parauniversitar. Nga filloria deri tek shkolla e mesme. Në këtë shifër, në fakt, në këtë numër, përgjithsisht, ka një larmi gjendjesh brenda. Për shkak se në këtë numër përfshihen mësues që ka pas raste, dim dhe ne raste, dhe këtu është plotësisht e drejtë, që kanë qëndruar rreth 15 vjet, 20 vjet jashtë profili. Do të thënë, kanë mbaruar një disiplinë caktuar, të zëm gjuhë shqipa, matematika, biologji, dhe kanë punuar, kanë dhënë një lëndë tjetër. Kryesisht kanë dhënë lëndë dytësore, pasaj ose më të lehta, ose histori, ose fizikultur, ose jo lëndët e artit dhe muziken, se kjo do ishte shumë mirë po t'i banin këto, dhe kanë vazhduar për një kohë shumë gjatë. Është një grup tjetër, brenda këtyre, që mbase kanë dhe një vit, ose dy vit, që për nevoja zhvillimit të arsimit, në fakt, për shkak mungesës orëve të tjera, janë detyruar të punojnë edhe jashtë profili, por për një kohë më të shkurtër. Megjithatë, këta janë konsideruar si mësues që nuk janë profilin e tyre. Atëherë do të linte e nevojshme që këta të riprovoheshin, sepse në profesionin ku ekzistonin, nuk ishin asnjë lloj diplome. Të zëm, ka marruar matematikë, jep të fizikultur, pa është një shembull më klasik nga këta, dhe ai nuk ka diplomas për fizikultur, në fakt. Kështu që këtu s'mund të jetë definitiv, dhe duhet kthyer në profesionin tjetër, po për të kthyer në profesionin tjetër pas shumë vitesh ose pas disa vitesh, ai duhet të rivlerësohet. Dhe në këtë kuptim ne e kemi konsideruar të drejtë rivlerësimin e tyre, në fakt normalisht. Prandaj thash që pjesërisht e kemi konsideruar të drejtë, po. Por mos harrojmë një gjë se gjithë ky grup është brenda kuadrit real të arsimit, brenda mësuesve definitiv që janë arsimit. Të atyre që janë në sistem, brenda sistemit dhe me kontratë definitive, normalisht. Prandaj ne ishim dakord me këtë që ata për të mos humbur vendin e punës, nëse do të
provojnë që i kanë ruajtur, ose i kanë dijet që i duhen për profesionin për cilin janë diplomuar, përse kanë ushtruar, duhet bëjnë një rivlerësim diesh dhe mund të kthehet në profesionin e tyre. Po, në profilin e tyre. Profilin e tyre. Por, Ministria kur hapi portalin, në fakt, bëri me cilin ne simi dakord për grupin tjetër, regjistroi brenda dhe mësus si nuk janë brenda sistemit. Për arsye të ndryshme, e kanë lënë arsimin dikur, të zëm, kanë shkuar në punë që kanë interesu më tepër, kanë qenë jashtë, kanë qenë për përgjegjësira të ndryshme, shumë nga këta kanë shkuar tek pushteti vendor, në vende tjera, në fakt ku kanë qenë, te shkollat private, të zëm, e tjerë. Dhe ose ka edhe një grup tjetër që kanë mbaruar shkollat dhe nuk kanë gjetur punë, s'kan filluar punë, janë në pritshmëri, në fakt. Tani, ky grup, në fakt, nuk mund të përfshihet këtu, sipas mendimit tonë. Pse s'duhet të përfshihet këtu? Për shkak se ky grup, në fakt, duke u futur në një test, një ditor dhe një orë, dy orë, në fakt, nuk mund të provoj një urit, është i vlefshëm, apo s'është i vlefshëm, për të përfshirë, për të punësuar në arsim, për të përfshirë në arsim, për të dhënë e drejta të ushtroj profesionin e mësusit, si që kërkon ligja për arsimin pra universitar. Më përpara, 2012-ës, në fakt, ligja e ka taksativisht përcaktuar që kandidatet për mësus, personat që janë jashtë sistemi, që kanë një diplomë, ligja përcakton mënyrën dhe procedurat si mund vinë arsim, të futet brenda sistemit. Marrja atyre vetëm me një test është në kundërshtim me ligjën. Kundërshtim me ligjën. Po. Dëshoj vetëm një gjë tjetër. Si është vepruar para vitit 2012, kur s'kishte ligj? Kur nuk kishte ky ligj? Dhe po e saksoj edhe këtu që ligja para arse, e arsimit para universitar, nuk ka pas asnjë rresht për mësuesin. As i emërohet, as i vlerësohet, as i trajnohet. Dhe për herë parë në këtë ligj, ne si sindikat kemi qenë shumë aktiv, fakt në këtë, kemi bashkëpunuar me Ministrinë e Arsimit, po, dhe Komisioni Parlamentar i Edukimit dhe Mjeteve të Informacionit ku ishim dje, e di sepse ka pranuar vërejtjet tona para 2 vjetë gjysmë kur ka qenë ligja dhe janë kaluar me konsensus vërejtjet. Kështu që ne ishim të njohur paka shumë me këto procedura. Por këto procedura thash janë të përcaktuara, derisa po kur ishte ligji si bëhej? Kur ishte ligji zbatohej kontrata kolektive, në fakt. Dhe kontrata kolektive kishte një procedurë që në një farë mënyrë është analogë me ligjin. Çfarë thuhet në kontratë? Te punësimi, te dispozitat e punësimit, që i ka çdo kontratë kolektive, bëj fjalë që mësuesët duhet vinë në arsim për një vend të lirë pune, kuptohet, do të vinë vetëm me konkurim. Dhe përcaktohen procedurat e konkurimit. Nëse e fiton konkurimin, për zgjidhjet që e ka fituar konkurimin, me procedura që nuk është nevoja se s'na lë dhe koha të shpjegojmë gjitha këto. Në fakt, ai emërohet mësues me kontratë një vjeçare. Kontrata një vjeçare është për jashtim në arsim, në fakt normalisht, po me emërohet mësues me kontratë një vjeçare. Në një farë mënyrë është mësues provizor. Dhe gjatë një viti ai i nënshtrohet zbatimit të detyrave që i jep punëdhënësi, detyrat të cilat kanë brenda vëllimin e dijeve, çfarë dijesh ka nga diploma vet, në fakt, praktikat, procedurat e mësimdhënies, sa është i aftë të transmetoj dijet, është një vit praktik, praktikisht, është një vit në provë, për shkak, çfarë marrëdhënie është i Zotit krijoi me nxënësit, sa komunikues është me komunitetin e tjerë. Dhe në qoftë se pas një viti, me gjithë verifikimet e vazhdueshme që bën drejtoria e shkollës. Bëhet definitiv, pastaj. Ai edhe jep një mendim pozitiv që ky e ka kaluar këtë fazë, bëhet definitiv. Të kthej te procedurat e ligjit tash pas 2012-s. Ajo që pak a shumë ishte në këtë formë, në kontratë, tani është përfshirë në ligj dhe është përfshirë në mënyrë tepër saktë. Dhe është dhe më e ka ngushtuar në një farë mënyrë më shumë, pak a shumë, rrethin e personave cilësor, so kur të me kanë ngushtuar, kërkon mësues cilësor, kërkon kandidat cilësor për t'i sjellë në arsim, se në pritmëri janë disa mira, në fakt. Ashtu, në vende pune hapen shumë pak, kuptohet, dhe për të zgjedhë më cilësore për t'i sjellë në arsim. Dhe ligja përcakton sakt, që thot, institucioni arsimor planifikon zhvillimin profesional të mësuesve, në fakt normalisht, dhe mësuesët që duhet vinë në arsim, duhet t'i nënshtrohen procedurave që
parashikon ligja tjetër, është një ligj tjetër, për profesionet e rregulluara. Dhe kjo procedurë është vazhdimi i praktikës profesionale një vit shkollor, në fakt, dhe pastaj nëse e merr praktikën profesionale, kjo praktikë profesionale bëhet një lloj, siç thash unë, vetëm që ai nuk është mosin në kontratë, që e ka klasën në ngarkim vet, në fakt, dhe paguhet, se merr rrogën atje, në rastin e parë kontratës, ndërsa tani ky paguhet me rreth 50% me një pagesë tjetër, jo me pagesë plot, ka një mësus si quhet mentor, është një mësus më i mirë i shkollës, një më të mirë, sipas disiplinës ku është ai. Dhe i bashkohet në klasa ti, dhe bën tani gjithë praktikën në vëzhgimin e këtij mësuesi. Ai provohet për vëllimin e dijeve edhe një herë, çfarë ka marrë në shkollë, si i di ato, si i transmeton ato, si punon me nxënësit, pak a shumë ato procedurat që tash përpara, si punon me komunitetin. Dhe më fal, dhe nëse mësuesi mentor i bën një vlerësim vjetor pozitiv, dhe këtë e vërteton dhe drejtori i shkollës, sipas udhëzimeve të ministrit pastaj, që ka ligja, në fakt se ka dhënë udhëzime për këtë, atëherë ky është e ka kapërcyer këtë fazë, ose jo, nëse se bën këtë nuk e ka përcyer, dhe duhet t'jap dhe provimin e shtetit, plus, dhe pastaj ai pastaj licencohet për mësues. Kur them licencohet për mësues, në fakt në arsim ka një specifik. Nuk ka urdhër profesioni në arsim, si quhet urdhri i mjekut, urdhri i farmacistit, nuk ka urdhër. Dhe ne jemi ballafaquar 3 herë gjatë tyre dhe viteve të fundit me përpjekje ose tendenca për ta përfshirë urdhrin e profesionit edhe në arsim. Por ka një... Ka që vështirë është për ta bërë një urdhër në arsim? Jo, nuk është vështirë për ta bërë, po nuk i përshtatet arsimit. Nuk i përshtatet arsimit. Duhet të them një gjë që sa për ta sillë si argument në fillim kështu të përgjithshëm. Asnjë sindikat në Evropë, në të gjitha vendet e Evropës, në arsim, në fakt, jo sindikat, po në arsim, se urdhri është në sindikat, është në arsim. Në fakt, sektori i profesionit nuk ka urdhër mësuesi me përjashtim të Skocisë në Angli. Aje ka para 100 vjetësh, ka me si tradit, ne si sindikat a kemi shku, e kemi pa, jemi njohët me te, por asnjë sindikat tjetër nuk ka urdhër mësuesi. Nëse do të thotë që do të thonë edhe me mungesën e urdhrit bëhet, nuk është se sigurisht, sigurisht. Jo vetëm bëhet, po arsimi nuk e përshtat, nuk e, si më thënë, nuk e oneps, do të urdhrin e mësuesit. Po. Për çfarë? Çfarë ka që bëhet? Pse se ka gjithë Evropa dhe se ka një logjik, pse se ka? Do të thonë, po unë mora këtë si argument mbrojtës sa për të thënë se ka kërkush. Es duhet ta kemi jasne. Ka një arsye në fakt. Profesionet e rregulluara përgjithsisht janë profesionet që përcaktojnë standard shërbimesh. Që ofrojnë shërbime, mjek, farmacist, dentist, e tjera, dikur mund futën avokat, mund të janë inxhinier, arkitekt, e tjerë, të i përfshin ligja praktikisht. Ligja përfshiu edhe mësusin, në fakt, edhe mësusin me një shtesë që futët dhe profesionin mësusit. Por ne kemi kundërshtuar 3 herë këte, njëherë në 2006, njëherë dhe kemi hequr, me këto argumenta që thashun, njëherë në 2012, kur përbëj ky ligjë, fakt përgjithsisht, dhe para një 6 muaj, kur ministri aktuale, që është sot, e po bënte projekt strategji në arsimit dhe kishë përfshirë urdhën e mësuesit prapë. Dhe është hequr në dialog me ne, me këto argumenta, ata e kanë përjashtuar më një herë. Tani do të them pse përjashtohet. Mësuesi është një profesion ndryshe, është vërtet ka një nën që ofron shërbim, pra, ofron arsim dhe normal arsim cilësor për nxënësit, ata që nxën në shkollë. Por ka edhe një anë tjetër që është ana e parë, në fakt, që është misionar. Dhe misioni i mësuesit është tjetër gjë, është një mision kombëtar, është misioni që nëpërmjet një arsimi cilësor të ketë një figurë, në fakt, që edukon në kompleksin e fjalës, jo vetëm shkencor, gjithë brezin, e kupton, i cili duhet vi pastaj si brez dhe të marrë në dorë fatet e vendit, breza pas brezash. Dhe e ardhmja në cilësia e këtij arsimi, niveli, në fakt, i vetë pozicionit, figurës mësusit, në fakt, si vizionar, normalisht, është ai që i përcakton, duhet tjetë në nivelin që i përcakton edhe të artëmen dhe progresin e vendit, progresin e kombit. Për këtë arsye, asë standartet që i përgadisi mësusin, në fakt, asë politikat
politik bërja, nuk mund të kalojnë dorë një urdhri. Në fakt, normalisht, një grupi 7 vetash e tjerë, sepse edhe me kushtetut, arsimimi dhe arsimi i brezave e tjerë, arsimi është një problem kombëtar dhe është i përcaktuar, dhe me thonë, është ekskluzivisht në kompetencë të majorancës politik bërëse, është më shumë bile dhe me konsensus. Për këtë arsye, nuk ka vend urdhri i mësuesit në arsim, por ka një gjë, do më falni, që pjesërisht, ajo pjesë e ligjes që përcakton urdhër, është ndryshuar dhe në arsim nuk ka urdhër, dhe pra nuk licenson ky urdhri, po licenson punëdhënësi, drejtori i arsimit, drejtori i drejtorisë, i zyrës arsimore, dhe pak më sa më shpejt bëhet kalimi, do të licencojë drejtori i shkollës. Meqense përmendëm se drejtori i arsimit keni pasur vërejtje nga arsimtarët, drejtori i arsimit ka pasur një debat për mënyrën se emëruan. Ka pasur disa skandale, disa rrethe, për shembull ai fundi që është diskutuar edhe sot në komisionin e medias, për sa i përket drejtorisë arsimore të rrethit të Lushnjës. Ishi dakord me atë mënyrë që edhe ky u bë me një lloj konkursi. Tani, që ta mbyll këtë pjesë këtu dhe ta lidh edhe me pyetjen tuaj, është kjo, që nëse për të hyrë në arsim, pra, edhe një herë mbas 2012-s, duhet me domos bësh një praktikë një vjeçare. Dhe të kalosh dhe provimin e shtetit. Dhe pastaj licencohesh nga punëdhënësi, prandaj e përmenda të licencon punëdhënësi, jo urdhi, punëdhënësi, atëherë mbetesh kandidat që sapo të hapet vendi i lirë, fillon punën në arsim. Fillon punën në arsim, po normal. Por, në qoftë se shkelen këto procedura, në fakt, dhe ju dikush merr në arsim, i hap rrugën, siç është portali, që unë të marr në arsim kandidat, sepse si janë mësues, këta në fakt normal akoma, kanë një diplomë për mësues, kandidat që kanë, domethënë, me një provim, me një test, se s'është provim, për një ora, dy orësh, nuk kontrollohen dot vëllimi i njohurive dhe nuk zgjidhet dot ajo praktikë që njeriu e fiton për një vit. Ka pasur kursime të këtyre që nuk kanë qenë fare në arsim, zotë Dobrushi, me testimin që u bën në dhjetor? Kjo ishte e para. Prandaj kemi kundërshtuar këtë. Kjo është kundërshtimi, në fakt. Duhet bëmë procedurat e tjera, duhet bëmë procedurat e ligjit. Dhe nuk duhet test për këtë, më qartë, në fakt. Ndërsa ajo që unë theksova dje në komision, janë shqetësimet që ne na sjellin seksionet sindikale poshtë, si që rasti... Për testimin tjetër? Po, jo, për brenda këti testimi, brenda këti testimi, po pa testim po flasë tani, se unë pyetë ta ka pas shqetësimet tjera, po flasë pa testim, por ne kemi regjistruar raste në disa rrethe, në fakt, në Vlorë, në Lushnje, po, në Librazhë, po, ka disa rrethe, që kemi, varet sa janë këta, po ka raste që me gjithë që vazhdojmë procedurat nga një randë për të bëhë testimin, kjo që po them, në fakt, nga ana tjetër bëhem punësim me jashtë testimit. Kjo është një abuzim, kjo është pasaj është abuzim. Nuk është më, do me thënë, një shkelje që vjen në kundërshtim me, si që përmena rastin e parë, që nuk zbaton procedurat ligjore, në fakt, por akoma jemi në rastin që mund verifikohen, po në fakt kjo është një abuzim, normalisht. Dhe ardhje të kësaj natyre, ne kemi bëtë qartë, me që e më pytet, kemi kërkuar që nga 2013-a, në fakt, edhe pas 2013-ës dhe në 2014-ën, në Ministri e kemi shtruar disa herë, ne jemi partner me Ministrin, diskutojmë vazhdimisht, nuk është diskutojmë. Çdo javë për këto problematika e shqetësime, nuk ka gjithë zgjidhje. E qartë, po, a gjithë zgjidhje? Nuk ka gjithë zgjidhje shqetësime të tuaj. Se ti është partner, do thotë që ta dëgjosh tjetëri dhe të reagosh. Po, sigurisht, edhe të zgjidhësh ato që janë logjike dhe të mundshme. Kupto, po. Por, kjo nuk ka gjithë zgjidhje. Dhe cila është ajo që kemi shtruar ne? Edhe në 2013-ën, para zgjedhjeve të 2013-ës, dhe pas zgjedhjeve të 2013-ës, se kjo është dhe pas, do të thënë dhe në 2014-ën, kanë vazhduar punësime jashtë këtyre kritereve. Pa, as pa test, as me portal, as pa portal, do të thënë, por janë bërë emërime të ndryshme. E qartë, që thënë dhe i politika, po sputi mundët. Dhe këto janë denonsuar dhe media. Ka pas raste para zgjedhjeve 2013-s, ka qenë qeverisja tjetër, është denoncuar Elbasani, janë denoncuar disa rrethe me nga 20-30 mësues të futur. Se fakti tregojnë që edhe ata që ishin, edhe ata që janë, vazhdojnë të bëjnë këtë shkelje. Ne në fillim të 2000, do të thënë në shtator, kur erdhi qeveria e re, ja ngritëm ministrisë që këto duhen verifikuar, në fakt. Se është më kollaj, është fare kollaj të verifikosh këto. Merë dosjet që janë emëruar atë vitë dhe del me një, nuk është e gjë e madhe që bëhet me këtë. Dhe kemi kërkuar të verifikohet për një arsye që
E para që do të dalë që këto emërime janë bë jashtë procedurave, një. E dyta që ato janë bë me ndërhyrje politike, për shkak të zonë të deputetëve, të kryetarëve të partisë, sa sekretarëve të partisë kanë tjetër, por në çdo ndërhyrje që ka, ka edhe një pikpyetje të madhe korrupsioni, kuptohet. Dhe kjo u provu, në fakt, u provu, është bë tani përmend kaq herë sa edhe ne jemi bezgjitur kur përmendim sistemi Lushnje, ajo rasti i Lushnjes, në fakt, normal. Por unë theksova një gjë, nuk duhet të abuzoj me Lushnjen, se ajo është flas për atë që është e provuar. Por ka edhe një dhën tjetër, që ajo drejtoresha ka fut rreth 70 mësues, u tha, nuk është e dhënë jonë kjo, në fakt, rreth 70 mësues me këtë procedurë, siç ankimuan dy nga këta që nuk kishin gjetë vendin në punës. Por në qovë se ne do të marrim disa dosje, jo vetëm Lushnje dhe më këto vendet e tjera. Dhe do të shikojmë që këta janë punësuar jashtë këtyre procedurave. Do të marrim këte kontingent, i cili është brenda sistemit tani, dhe në fakt nuk duhet të ishte brenda sistemit, për të pyetja tjetër, që i vim pasaj. Në fakt po të marrim këte kontingent, atëherë do të edhe ti themi që kaloj një herë anash që të rivlerësosh, delsh dhe njerë nga porta, nga erë dhe pasaj për të hyrë këtu, të angushtojmë, keni sigur që do ketë ankesa tjera, që do të thonë që ne kemi dhënë parat, a kupton? Po sigurisht, ata nuk bëjnë zë tani dhe nuk denoncojnë se ata e kanë punën. Por në qoftë se ne do t'i vendim në provë. Ministri i Arsimit për ta. Jo, nuk kanë ai vështirësi kjo për ta bërë. Nuk kanë ai vështirësi. Vetëm që duhen më rastet edhe të qeverisjes më parashme, të djathtë dhe të qeverisjes sotme. Nuk i ka bërë qeveria këto, të kuptova, mes Ministrisë së Arsimit. Këto i bën punën si poshtë, drejtorët poshtë. Por kjo duhet verifikuar. Se e para është shkeli ligjore, shkeli procedurash. Pavarësisht kur ka ndryhë, kush i ka bë. Por këtu është brenda një fenomen që është korrupsioni. Po, është ajo pikpyetje e madhe që thatë ju që vendoset, që ose e ka marrë me ndërhyrje nga politika, ose e ka marrë për në këmbim të rëshfetit. Që ka korrupsion brenda, këtu ka logjika më e zakonshme, a kupton, e pranon këte, edhe faktet kanë treguar që ka korrupsion brenda. Dhe kjo do të dalë shumë shpejt, në qoftë se një i punësuar me këtë procedurë, ka hyrë papaguar, ai nuk ka më drejtën morale të vi të thotë. Atë zotë Brushi, vim tek diskutimi që është bërë dje në komision. Tani nëse të gjithë do të futen në testim, sepse në dijenin time në testim do të futen të gjithë ata që kanë më pak se sa 20 vjet në arsim. Do shkojmë tek grupi i dytë pastaj, se kjo ishte e para. Tani do shkojmë tek dyta. Kjo kategori që është punësuar, qoftë në 2013 nga qeverisja janike, po dhe qoftë në 2014 dhe këtej nga qeverisja që është aktualisht. Pra nga drejtorët e arsimit, ata kanë të drejtën për ta ashtu. Duke hyrë në testim, a bëhet pak a shumë një lloj ndarje atyre që janë të aftë për që në sistemin arsimor apo jo? Jo, sepse këta kanë hyrë në testim, do të thënë kanë hyrë në këtë derë brenda kontingjentit. Jashtë procedurave, duke i shkelur gjithë procedurave. Jashtë procedurave, dhe ka shumë pikpyetje për aftësinë e tyre. Dhe aftësia këtyre, mendojnë ju të shtëfusim në test një nga këta, që nuk duhet t'i fy, por edhe ka... Me dikë tjetër që ka vite që... Ka mi të fyre që mund t'ken të drejt, e kanë gjithë tjetër, po një me këta, me një mësus tjetër, që ka 20 vjetë, a 25 vjetë, që ka marru Universitetet e Tiranës, që ka gjitha shkallë të kualifikimit, në fakt, është nga mësuset, se ka mësus shumë daluar, ka mësus shumë... Pra ju jeni kundër testimit. Dhe të futësh në testim një loj si ky, me një loj tjetër, në të njëtin testim me të njëtat kërkesa. Nuk mund tjetë, kjo është absurditet, në bjenë keqë e them. Po ju për këtë fakt jeni kundër testimit? Jo, jemi dhe për gjë tjetër, jemi për gjë tjetër, pasaj, sepse format e zhvillimit profesional të mësuzve, ose atë që qëmë kualifikimi mësuzve, janë përcaktuara taksativisht në këtë ligjë, që po themi ne. Dhe këto forma janë, unë nuk do të citoj shumë, do të citoj vetëm një nenë këtu, përgjithsisht nenin 58, që ka të bëjt drejt për drejt me zhvillimin profesional të mësuzve. Dhe thot, institucioni arsimor, institucioni e shkolla, në fjallorin e të ligjit, po shkolla, planifikon zhvillimin profesional të mësuzve, si pas nevojave të tyre, dhe në përputhje me politikat arsimore, qendrore, vendore dhe të institucionit dhe të shkollës. Pika 2, format e zhvillimit profesional, tash, nuk është përmendet testi këtu, që të këmë të shikojni, janë, zhvillimi i brendshëm profesional, pra i ka përcaktuar taksativisht ligjvan si format, në fakt, profesional, trajnimet, rrjetet profesionale, këshillimet, kurset afat shkurtra dhe ato afat gjata. Pra këto janë format e përcaktuara me ligj, brenda të cilave Ministria e Arsimit ka hapësirë për të vepruar me to. Në fakt normalisht, dhe pika 3 e këtij nëni 58 thot, mësuesit dhe drejtorët e shkollave trajnohen të paktën 3 ditë në vit. Ky është trajnimi që bëhet.
Tani, këtu nuk flitet fare për test e para. E dyta, këto forma, në fakt, nuk është, ne po bëjmë tani diskutime për testin, jo, po për të balafaquar me një fjalë dhe për të vënë një mur ndarës midis nesh si punë marrës edhe ministrisë si punë ndarës. Nuk është kjo. Ne, këtu sundon logjika dhe ajo procedurë që kemi ndjek ne, ka qenë si në rastet e tjera, ka qenë negocimi me ministrin për të provuar jo vetëm shkronjen e ligjës tu, por për të provuar dhe kuptimin për mbajtjen, për normalisht. Dhe si shikoni, këtu flite për trajnime të vazhdushme, afat shkurtër, afat gjata. Nuk mund, do më thënë, skanosh, ose të mund bësh një skanim, por kjo skanim është i momentit. E para punë, kjo që aktirë si i përfshin gjitha kategorit bashkë. Një. E dyta, kjo thot që skanimi bëhet në shkollë, në institucion. Pse filon në institucion? Të të përse, që ka pas kjo? Pse së të të banë ministria nga lartë? Po sepse në institucion është transparent një, në fakt. Njifet mësuset niveli, njifet shumë dhe ka rasuar me komunitetin, kush është mësusi që sa dje ka, sa dit i transmitoj dijet, sa është dhe kjoj problemi dytë pasaj, që mardhën një kanë dërtuar me, a është kjoj një prindi dytë për nëzënësit, me nëzënësit, me klasën, që mardhën një ka me komunitetin, në fakt, dhe kjo nuk mund dalë në një test në shkallë Shqipërie. Nuk mund dalë, absolutisht, se me qenë ligjë vëndës, e thoshtë, bëhet një test komtar dhe maram. Por, ka këte kuptim, pra dhe e kundështojmë në këte. Se themi, edhe po të bëhet, formal, se nuk është mësuesi, nuk ka mundësi, pjesa ma e madhe që të bëjë testin, nuk ka ndonjë vështirësi për t'ju përgjigjë testin, mendojon. Po tjetë testi i paanshëm, të kuptohemi. Mësuesit vet janë kundër këtij testimi, apo jo? Janë kundër pikrisht për këte, sepse nga një pikpamje e quajnë veten edhe një farë mënyre të nëpërkëmbur në këte. Më thënë, e quajnë veten qik të fyër për peshën e madhe që kanë majtë nërësim pjesa ma e madhe, në fakt e këtyre, gjatë gjithë këtyre viteve të tranzicionit. Mos harrojmë se ata kanë punuar në ato vite, 92, 93, kur shkollat ishin pa gjama, me dyrë thyra, me automatik të dera, kur nuk ka punuar asë njëri në Shqipëri, nështë ta, shkolla ka punuar. Në kushtet vështira, e tjera. Dhe janë shtë mësus, nuk mund të futen, nuk mund të denigrosh në vend që ta vlerësosh figurën e mësusit. Zë Dëbushi, të lutem dhe një pyetje të fundit. A synon Ministria e Arsimit me këtë testim që ai që nuk do ta marrë këtë testim të largohet nga puna dhe ai që ta marrë të vazhdojë të punojë në arsim? Kjo është shumë e diskutueshme, do të them. Tani, me këtë logjik që po diskutojmë këtu, në fakt ne kemi diskutuar me strukturat caktuara të Ministrisë së Arsimit disa herë, derisa pastaj dolëm në media, edhe fillon ballafaqoheshim me ta. Normalisht, por gjithnjë me sensin që të dy palët synojnë një gjë, arsim cilësor. Ne arsim cilësor dhe natyrisht dhe punë dhënë që Ministria këtë të synim ka. Dhe përshkuar të arsimit cilësor, që kemi një qëllim, atëherë duhet dialogojmë që të gjejmë rrugët që janë më efektive. Nuk është fjala që po e ndalon ligja, dakord. Po ligja nuk është e ndalon formalisht edhe ka vënë një trakt që s'duhet ka përsyer. Në fakt normal. Po ligja ka një logjik që e ka bërë dhe ka një proces i cili nëse bëhet ndryshe nuk është frutdhënës. Dhe me këtë logjik, ministri jo mendoj që i bërë shumë mirë, vakë normalisht, pakën sa është prononcu me neve, është prononcu dhe media, që duke gjithë të argumenta të specialistëve të arsimit, dhe të sindikatave të arsimit, dhe ka theksuar vetë ministria jo unë, atëherë grupi i parë i mësuzve, që përfshin tre shkallë të kualifikimit, pra ka mbi 20 vjetë punë, dhe i ka marrë tre shkallë të kualifikimit, nuk të futet, është përjashtuar. Unë do të nënvizova në komision, se kam lezu në media, në shtypin e ndryshem, autor të ndryshem që i thonë, pa janë 2.000 veta, 3.000 veta, naturisht tu ka dizinformim, fakt normalisht, edhe nuk bën mirë, nuk janë kaqë, këtu janë më shumë se gjusë me mësuzve. Që kanë me 20 vjetë. Sigurisht, me 20 vjetë, sepse mësuzi filon 22-3 vjetë dhe burri del 26-5 vjetë, ka 23 vjetë punë, që ose ka bo 20, ose 21, ka dhe 22. Sa për ta ditë që... Pra gati gjusë me mësuzve përjashtuar nga këtë testim. Është më shumë se gjusë me mësuzve, që jam përjashtuar. Dhe me këte logikë që jam përjashtuar, pra me këte negocim, në fillim fara është njësur që nuk të përjashtuar të kërkush. Dhe me këte loj argumenti, në fakt me këte bindje, me këte efektivitet që të bëhen format e tjera që ka ligja, nuk absolutisht asë një nga ne nuk mund të thot që mësuset mos i nënshtrohen për ditësimit dijeve. Ka sot kërkesa të reja, ne ju kemi bërë mësuzve ditur vazhdimisht, ne kemi një revistë që e votojmë, tribuna sindikale, dhe atje sot në Evropë, në gjithë Evropën dhe në botë, po diskutohet e ardhmja profesionit mësusit.
Si mësuesin kushtet e reja duhet i përgjigjet profesionit vet. Ne do të botojmë tani në janar në këtë revist, dhe më thënë gjithë konkluzionet e Komitetit Evropian Sindikatave të Arsimit, se cila është, cilat janë shtyllat e të ardhmes profesionit mësuesit. Çfarë duhet, që pret mësuesit, me çfarë sfidash, balafaqohen mësuesit, në fakt, për t'ju përgjigjur kërkesës për një arsim cilësor. Për një arsim cilësor. Atëherë, në qofë se e kemi zgjidhë këtë pjesë parë, do vinë të puna, është bënë një garanci edhe me neve, po edhe në media, Ministria e Arsimit, që mësuesit, ky test nuk ka të bëjë me mbajtjen e vendit punës, normalisht. Edhe ne sigurisht, mësuesit dhe kësaj janë tremur, sigurisht. Edhe kësaj janë tremur, patjetër. Edhe kjo ka kriju një shqetësim. Ka kriju një shqetësim. Do të themi ja dy gjëra lidhur me këtë pasaj, po ta përshkruaj. Po e qartë, po se nuk kemi shumë kohë zë dëvrushit. Ka kriju një shqetësim. Por, në fakt, në qofë se do të ishim vërtet përgjegjshëm dhe vërtet fokusuar mirë këtu për efektin e testit apo të formave të edukimit, në qofë se gjithë mësuesit të përmarim rastin, ose këta që do meten, ose ata që kanë 5 vjetë, do futëshin test, dhe në njeri do të marë 0 të testi se brenda këti grupit që është brenda të punësuar, brenda sistemit, ka dhe nga ata që përmenda unë. Tani që do bëjmë, dhe do të bëjmë nërësim atë në qofë se i merë 0 në test? Pra, asë nëse sindikata, në qofë se do kishte një mënyrë tilë, do me thënë, skanimi, dhe do të dilim 10-0, nuk kavem se të rinarësim kërë. Por ne nuk në shqetë, mësusit i shqetëson kjo, por shqetëson mësusit e mirë, shqetëson dhe të kitë, fakt normalisht. Por normalisht, pjesa më e madhe mësusve brenda këti sistemi, nuk është në këte nivel. Nuk është në këte nivel, dhe prandaj mësusi ka drejt një gjë, që të hysh në shkollë dhe të futësh në klasë brenda, mësusi duhet jeti qetë, i sigurt në punën e ti, në fakt, në qofë sa është korekt, sigurisht, që tjetë korekt në punën e vetë, dhe të mos ketë prapa mendime dhe frikë që unë mund të largohen, unë mund të kontrolohen, unë mund të jenë prej e lëvizjeve politike, koruptive etjera. Një pyetje të fundit, një përgjigjet shumë të shkurtër, do të vazhdoni të negocioni me Ministrinë e Arsimit për të mos e zhvilluar të testim, apo mësuesit do jenë të detyruar të hyjnë në të test? Ne do të vazhdojmë të negocojmë me Ministrinë e Arsimit, në fakt, normalisht, thashë dhe njëherë, duke të shpesherë, nësë ta kam përqyrë kur të format që duke si forma konfrontimi, dhe normalisht, ne jemi partner. Nuk ka presion, jo do lëmësimin, jo do kemi protesta, jo do ndërpresim, jo do kemi greva. Sindikatat kanë në dorë disa forma të mbrojtjes kërkesave. Është menduar edhe greva si form për ta kundështuar? Mendoj që jemi larkë akoma kësaj. Jemi larkë, sepse jemi, dhe më thënë, jemi ende afër jemi duke negocuar. Një kompromisi, për desa jeni negociatë. Jemi duke negocuar. Në fakt, duke që s'do ketë të rejqe, se përsa ko Ministria Shëndetësisë nuk ka pas të rejqe për testimin pavarësisht të rejqe reagimit të mjekve, apo ka pasur gjithashtu deklaratë që do të ketë testim edhe për gardianët e burgjeve, testim në dogana, testim në shëndetësi, nësa duket është reforma e radhës e qeverisë dhe nuk besoj se do ketë rrëqe, zoti Dëbrushi. Rezervohem të prononcohem për gjithë sektor, ka kodrin për sektorët e tjerë, nuk mund të them se për shembull për një kategori punonjësi që janë më pak ose janë caktuar, janë të zëm po them punonjësit e doganave, nuk mund të them me kompetencë, nuk e njoh. Ashtu duhet të prononcohem për sektor tjetër që unë nuk e njoh. Fakt normalisht, por nuk mund të them që gjithkund testi është i panevojshëm. Se ka një numër të kufizuar punonjësit. Pra ka sektor që duhet bërë. Në qofë se do të shkonim në një shkollë, mund të bënim një test për bukuri. A kupton? Por do të format, po në qofë se bëjmë një test për të provuar shkallën e dijeve të mësuesve, në fakt normalisht, ne duhet që të kemi qartë se kemi të bëjmë me 35.000, 40.000 veta. Nuk jam pak, janë 36.000 veta. Zotë Dëbrushi, unë i falenderoj shumë, ju uroj suksese në negociatat që do të vazhdoni të keni me Ministrinë e Arsimit, sigurisht për të pasur një arsim cilësor, për mos pasur mësues të tensionuar që hynë të zhvillojnë orën e mësimit, në mënyrë që brezi që ata edukojnë të jetë një brez i shëndetshëm. Faleminderit ju. Faleminderit. Të nderuar teleshikues, intervistën me Zotin Dëbrushi, do të keni mundësi ta ndiqni sërish nesër në 12:30 ritransmetim, bashkëshëmimi nesër në mbrëmje natën e mirë.